Më vjen shumë mirë që kam mësuar kuptimin e fjalës barbar, por mësimet këtu në kuvend nuk i bëjmë ne. Për sa i takon raportit që do vi pas pak për zgjedhjet, besoj nuk ka sqarim më të bukur. Nuk ka arsye më të fortë. Sepse ju humni zgjedhjet. Çdo herë, her pas here, çdo 2 vjet, se fakti që ju gënjeni në mënyrën më trashanike të mundshme. Ju i rini aq larg të vërtetës, aq larg asaj sa sigurisht të gjitha shpifjet, sa do trashanike të jetë, ju prap i përgjigjeni. Unë nuk kam përgjigje për të dhënë, sepse përgjigjen o zotri, e ke aty. Unë unë nuk kam përgjigje sepse s'ka asnjë gjë që më lidh mua as me interatorët, as me historinë e procedurave, as me këtë, as atë, as kur, sepse kjo është shpifja më e madhe që kam dëgjuar në jetën time, por përgjigjen o zotri do ta marrësh çdo herë që të shkosh në zgjedhje. Dhe sa i takon, ore nuk i kërë zotri tani, mos na. Po, dakor, të falat, fala ke. Po, bashkëshorti im ka qenë drejtori ujësjellësit në vitet 2010, tjerë dhe nuk ka asnjë lidhje as në këtë botë, në tjerë as në atë botë, as në qiell, as në tokë me internatorët. Por ju jeni aq i trash dhe duke përdorur fjalën barbar mund ta them, sa nuk e kuptoni që duke ikur kaq shumë të vërtetës, bëheni kaq të pabesueshëm, sa edhe nëse keni çështje të cilat mund të ngrihet, nuk ua beson më njeri. Mjafton të verifikohet çfarë pune ka bërë dhe në cilat vite dhe do kuptoni që përde jo vetëm ju mungon vërtetësia, po ju mungon edhe zgjuarësia. Atere, se duke i bërë bashkë gjëra që s'kanë lidhje fare, ju dilni kështu ashtu si qeni. Ashtu si qeni, njerëz që jo sot, po as për 100 vjet nuk kanë përqeverisur dot, sepse me pushtetin ka po aq lidhje sa me të vërtetën. Faleminderit. Zoti Balla. Zonja kryetare e kuvendit, nderuar koleg deputet, nuk e heqja asnjë pikë as presi asaj që tha zonja Spiropali dhe e mora fjalën në fakt për diçka tjetër. Besoj që të gjithë këtu bashkëndajm shqetësimin e zhvillimeve të para pak momentesh në kuvendin e Kosovës. Dhe unë mendoj që ngjarje të tilla nuk duhet të ndodhin as në Parlamentin e Kosovës, as në Kuvendin e Shqipërisë. Nisur kjo dhe nga premtimet apo angazhimet që sapo bëri një deputet i pjesës së fundit të rreshtit të kraut tjetër. Dhe duhet ju them të gjithë kolegëve për deputet që kolegëve deputet këtu është shumë rëndësishme që Kuvendi i Shqipërisë të vazhdojë punën normalisht, në rastin për cilin pretendohet se ka një kërkesë, sqarimi kryetares kuvendit ishte shterues, dhe e vërteta është që bijem gjithë dakord që dhe vetë kolegët që ngrihen për procedurë din fare mirë që kuvendi i Shqipërisë nuk mund të përfshi diçka në procedurë që nuk ka lëndë. Pra, lënda është në mungesë sot. Sa po të jetë gati raporti dhe, po të lutem, unë ju respektova dhe nuk kam bërë, këtu ka, ju lutem, raporti i këshillit është duke u shkruar, do tjetë një material i shkëlqyer, prandaj besoj që kjo çështje tashmë është sqaruar më së miri nga kryetaria e kuvendit, qoftë dje, qoftë sot, disa herë e ka bërë këtë gjë, dhe zonja kryetare e kuvendit, grupi ynë parlamentar me zi po pret të bëjë një diskutim pas raportimit të
Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, sepse kemi plot çështje më rëndësi për diskutuar, duke theksuar këtu dhe nevojën që kuvendi i Shqipërisë të ecë përpara me reformën zgjedhore që duhet ta kryejmë si një detyrim.